Ermali është, Ermal Via, kolegu ABC News është live. Ermal, përshëndetje. Në fakt, zonja Gjaçka, prej disa minuta është kam mbritur në ambientin e prokurorisë të posaçme, atje ku pritet të jap deklarime, sa i takon një kallëzimi të bërë më herët nga zoti Artur Meçollari, i cili ka kallëzuar një sër zyrtarësh të Ministrisë së Mbrojtjes, përfshi dhe Ministrin e Mbrojtjes sa asaj kohe, zonjë Gjaçka, për akuzën e shpërdorimit detyrës, si dhe një sër zyrtarësh komandues, po themi, të Ministrisë së Mbrojtjes në atë kohë, me argumentin në fakt se ata kanë dhënë në kundërshtim me ligjin në përdorim apo me qëra portin e Limionit në Sarandë, si dhe kanë lejuar një ndërtim në portin e Shëngjinit. Për gjitha këto, zonja Gjaçka në fakt ditën e sotme është thirrur nga prokuroria Manjola Kajana, e cila po kryen veprime hetimore sa i takon akuzës së shpërdorimit të detyrës të kryer në bashkëpunim. Kujtojmë në fakt Kemi... Po, Ermal. Kujtojmë në fakt që vetëm disa ditë më parë, prokuroria posaçme ka vendosur në sekuestro preventive një sipërfaqen e madhe të tokës që ndodhet në portin e Limionit, e cila është ka qenë në pronësi të ish pra të ushtrisë, dhe sipas kallëzimit të zotit Meçollari, kjo sipërfaqe toke është dhënë me qëra biznesmenëve të ndryshëm, por në kundërshtim me ligjin. Nga ana tjetër, zonja Gjaçka, e cila është paraqitur ditën e sotme, ka pretenduar se në atë kohë ka zbatuar vetëm procedurën, ka respektuar vetëm ligjin, duke i dhënë asaj zone një zhvillim, është shprehur zonja Gjaçka, ndryshe nga akuzat të cilat pretendojnë personat e tjerë, është shprehur ajo, janë akuza politike dhe unë për gjitha këto do t'i jap sqarime në prokurorinë e posaçme. Ai ishte thirrur më herët të jepte deklarime në ambientin e prokurorisë me urdhër të prokurores Manjola Kajana, por për shkak të një angazhimi jashtë vendit, ajo është paraqitur në ambientin e prokurorisë së posaçme vetëm ditën e sotme. Zonja Gjaçka një deklaratë për media dhe sekundëre përmendur, u shpreh që është gatshme të jap sqarime për gjitha akuzat apo pretendimet e mbritura në lidhje me dhënien me qira të kësaj sipërfaqe toke, ku ajo ka cilësuar se tashmë ajo do të zhvillohet, pra do të ketë një proces tjetër sa i takon kësaj sipërfaqe prone, e cila tashmë me dhënien me qira do të ketë një tjetër hov dhe një tjetër zhvillim. Për gjitha këto, zonja Gjaçka tha se do të jap qarime në ambientin e prokurisë së posaçme.